Tung të gjithve, jam Elmedina Ramadani, përfituese e bursës 100% në drejtimin biznes dhe menaxhment. Më pëlqen leximi, kreativiteti edhe puna vullnetore. Aktualisht jam e angazhuar në zyrën e marketingut. Jo rastësisht kam zgjedhur Univerzumin si burimi mundësive të shumta cilat ai më ka ofruar, ku për mua kanë qenë një profitabile, por njëkohësisht edhe sfiduese, për vetë faktin që ti jesh famër e vetëpunësuar, kërkon një angazhim të jetë serioz, por edhe organizim fleksibil të rutinës ditore. Eksperienca që ne kam fituar gjatë punës praktike më ka bërë me qenë shumë më komunikuese, përlimtuese, por ka pas ndikim edhe në zhvillimin e mendimit kritik, si njëra ndër arsyet më të kërkuara të shekullit 21. Personalisht, besoj që arsimimi është arma më e fortë të cilën askush nuk mund ta marrë nga dora.